Ditën e hënë, pra dy ditë më parë, në rezidencën e ambasadorit italian në Shqipëri, është mbajtur ceremonia ku është dhënë çmimi Ordine de la Stella d'Italia për një personalitet të përsa i përket të botës së përkthimit dhe akademike, personaliteti shqiptar, zonjës Diana Kastrati. Mirë se vjen Diana sot në fest, në fest. Urime edhe për çmimin. Urime për çmimin dhe do doja që bashk do të diskutonim rreth vlerës që ka dhe për ty po dhe në vetvete ky çmim, sepse i jepet nga Presidenti i Republikës Italisë, pra në emër të atij është dorëzuar nga ambasadori Ordine de la Stella d'Italia. Atëherë, Ordine de la Stella d'Italia është emërtimi, si themi medalja, por titulli është kavalier. Kavalier. Është një urdhër që quhet urdhëri i kalorësve të nderit, i cili si themi çmon ose vlerëson në dy kategori. Ato që janë italianë që punojnë jashtë Italisë dhe që japin kontributet spikatura në lidhje me marrëdhëniet midis Italisë dhe vendit në cilin punojnë, dhe pastaj të huajve, si në rastin tim, të cilët kanë dhënë kontribute në lidhje me forcimin e marrëdhënieve dhe me, si themi, promovimin e një kulturë caktuar siç është ajo italiane. Ti e ke promovuar përmes përkthimeve, domethënë përveç se pedagoge, shefe departamentit të gjuhës italiane në Universitetin e Tiranës, po edhe përkthime Machiavellin, Umberto Econ, të sjella në Shqip. Me qenë se nuk është fort e bukur me folë për vete, por... E po do flasim tani në anë për kjo njëjarë që duhet të flasim pak. Atëherë, kjo është një titull honorifik, i cili ka vlerë faktikisht, dhe njihet në Itali po dhe gjetë. Në rastin konkret timin, natyrisht përkthimi është njëra pjesë, ku përmë edhe të këmotivimi që është dhe nga ambasadori Mattarella, nga presidentin falni, cilësohet kjo e përkthimit. Por nga në tjetër është edhe një pun e gjatë, jo vetëm akademike, që në nënkupton mësimdhënien në universitet, por në nënkupton edhe një impenjim cili është në nivel social. Faktikisht që në 98-2000, deri në 2001-shin, unë kam qenë, domethënë, në si themi, e përfshirë edhe në jetën sociale, në qendrën e gruas, i cili ishte një bashkëpunim dhe projekt me Italinë. Dhe në të gjitha këto raste unë kam qenë si përfaqësuese, si themi, e gruas shqiptare në Itali e thirrur, në organizime të ndryshme, konferenca e tjerë, gjithmonë me një synim për të shpjeguar rolin e gruas shqiptare. Mendoni pak se konteksti nuk ishte shumë pozitiv. Jemi 20 vite përpara, në të cilin vetëm thjesht fjala shqiptare kishte një konotacion jo fort pozitiv. Po, jo, pra, po edhe sot unë pyeta për shembull aktoren e Selën që kishim më parë, që po zhvillon jetën e saj në Itali, që a ndjen paragjykimin, domethënë vlen edhe sot e kësaj dite, jo më 20 vite më përpara. Pjesë për fatkeq e gjitha këtyre konjunkturave sa politike, sociale dhe kulturore. Midhatë do të them që në këtë rast titulli kavalier jepet për një seri faktorësh, të cilat janë gjithmonë në një synim, në një rrugë, atë të promovimit të vlerave të kulturës italiane në një vend tjetër, në rastin tonë në Shqipëri. Ne do donim që tishtë për promovimin e kulturës shqiptare, ndihemi pak xheloz. Shikoni se është edhe një ajta gjëndë, më dhe sepse në momentin që përkthehet në Shqip, po ju them vetëm aspektin e përkthimit, ekziston një, tashmë prej shumë dekadash, quhet indeks translacionum, që do të thotë, futen në indeks të gjitha përkthimet që bëhen në botë, në nivel botëror, sipas gjuhëve. Që do të thotë, në momentin që përkthehet një autor, kushdo qoftë ai, por në rastin, të paktën në rastin tim, ato autorë kanë qenë emra të mëdhenj, emra shumë të fuqishëm. Do të thonë Machiavelli apo Guicciardini, Umberto Eco apo Moravia, Penaki apo Camilleri, të gjithë këto emra të cilët janë përkthyer nga unë, krahas pra përkthimeve në gjuhët e tjera, është përkthimi në gjuhën shqipe. Llogarisi që nuk është e lehtë të futesh, ne deri vonë nuk kemi ekzistuar aty. Pavarësisht se gjatë 50 viteve të komunizmit, përkthimet kanë ekzistuar, kanë qenë gjithmonë, madje shumë cilësore, por ishte ai regjim që natyrisht nuk lejonte. Në këtë lloj listimi, në këtë lloj indeksimi. Gjë që do të thotë që është një kontribut i dyfishtë tek e fundit, është një evidentim edhe i shipes. Nuk mund ta marrim për të mirë qenë që të gjithë në botë e kanë shumë qartë se ku është Shqipëria. Po, përkundra. Ai pak sa vlera mund të ketë Shqipja e tjerë, kështu që në këtë rast. Prej sa vitesh në këtë profesion ti tani më? Si pedagoges, si përkthyse,
Atëherë duhet ta llogarisë sepse kam qenë më i mend, përkthimi kam bërë gjithmonë, por botim është bërë relativisht vonë, do të thonë në 99-ën besoj, 2000 diçka e tillë. Ka qenë libri i parë. Pastaj kanë vijuar të tjerë. Po, si pedagoge? Si pedagoge janë 25-27 vjetë gati. Dhe beson që është një shpërblim i mirë këtë çmim që vjen pas gjithë këtyre viteve? Në fakt, desha të rrjetë kjo, sepse njerëz që punojnë janë ka plot, ka pa fund. Dhe edhe në fushën në cilën unë operoj, si në përkthim ashtu edhe në botën akademike, jam e bindur dhe njoh mjaft prej tyre. Në ndonjë rast, nuk e di, sigurisht nuk mund t'ja lë rastis gjithë këtë vlerësim. Ka një diçka objektive, sigurisht, por derisa është mbërritur deri këtu. Konsideroj veten gjithsesi të privilegjuar, sepse u dha kjo mundësi. Mund të mos jepe kur. A ka një dedikim që shkon, po, për shumë për cilin shkon këtë çmim, kjo medalje, po themi? Jo, nuk e kam këtu, sepse... është një, do të them, po ju shpjegoj procedurën në mënyrë të shpejtë. Në rastet e të huajve, siç jam unë, jepet një propozim nga përfaqësia diplomatike italiane në Shqipëri, pra nga ambasadori italian. Jepet propozimi i cili shkon tek ministri i jashtëm italian. Ministri ja kalon grupit të punës, që janë një grup këshilltarësh, që janë farë verifikimi pranë presidentit Mattarella. Ato bëjnë filtrimin e propozimeve. Si natyrisht, si nga Shqipëria ka dhe të tjerë propozime që shkojnë. Dhe brenda një viti, nuk e di sa akordohen, se nuk besoj se ka një numër, mund të ketë një numër limit, nuk jam në dieni. Dhe në momentin që miratohet, ajo mund të jepet në dy raste gjatë vitit, ose me 2 qershor, që është festa e Republikës Italiane, ose para Krishtlindjeve. Për Dhe në fakt unë e vura re me vonesë që kjo ishte miratuar që në maj. Por procesi është shumë burokratik, nga një hall tek tjetra. Dhe si përfundim, ajo kam rritur në ambasadë, natyrisht, e tjerë, por ceremonia u bë vetëm me datën 10 të hënën. Pra gëzimin e morëm me më pak vonesë, nga që do kishte qenë para pushimeve të verës, vjen para festave të dhjetorit. Mu më është thënë fillim të janarit të këti vitin, mos gaboj, që është bërë këj propozim, mu tha nga... Do më ndije vetëm nominimin? Vetëm po, që është quar propozimi. Nga na tjetër, në natyren time nuk e kam që as të gëzohem para kohë dhe as të hidhrohem para kohë. Por po aq kur i marr, kam besoj se kam rrit në një moderim që do të thënë kam rrit kohët e fundit, vitet e fundit. Ma besoni edhe diçka tjetër që në momentin e caktuar e kisha harruar, do të thënë që ishte dërguar një propozim i tillë. Kam qenë në pallatin e presidencial për festën e 28 nëntorit, kundër të tjerë takova dhe ambasadorin dhe më tha që ne tha do të bëjmë ceremoninë, tha kur e mendoni ju, kur jeni ju e gatshme e tjerë dhe u caktuar për datën 10. Gjithsesi gëzim. Edhe vërtet mirë njohja. Pyetja ishte dhe dedikim ka për këtë çmim? Atëherë, po mundojmë ta riprodhoj, është mkat ta riprodhosh në ligjërat të zhdrejtë. Jepet përsërisht kastrati për... Jo, flas, domethënë për juve. Domethënë, a ja dedikoni dikujt këtë medalje? Ah, më falni, kujtova se motivimi. Atë e kam të qartë, motivimin. Po, e kam të qartë, po them, për ju ky çmim, ky realizim, a i dedikohet një pune, një personi caktuar? Kjo është kështu e pashmangshme. Për këtë do besoj. Unë në fjalën që majta atë natë dhe po riprodhoj vetëm 2-3 pika, sepse ajo është kyçi ose fjala kyçe. Dhe fjala kyçe e asaj fjale time, ati ligjërimi tim atë natë ishte mirënjohja. Por mirënjohja duke e këthyre shikimin mrapa në kohë, për të kapur ato që unë i quaj shenja që jepën në jetë, po shenja jo në kuptimin e fatalitetit, po shenja në kuptimin semiotik të çështjes. Do thonë, kur ti interpreton shenjat, të cilat të kalojnë, çdo njeri u i kalojnë, varet se sa ti arrin të dëshifrosh. Dhe në një renditje timen, mësë pari ja atriboj timeti. Nuk është merit e imja, është një loj, se themi, fati. Biblioteka e ti që është shumë e pasur, gjysma ishte një italisht, pra unë kam lindur... Plasim për profesor Kastrati, në? Është babaj Dianës, e gjithëm që është një emër shumë i njohur, i madhë, i pikërisht, i përkëthimit dhe i gjuhës. Studiusi të gjuhës, madje. Por, do të thënë, e gjithë kjo t'i rritesh midis tyre dhe të bëhet si ajri.
bisedat me të... Nuk është se ishte shumë qështje zjedhje se sa ambientin në cilin t'i ku... Gati ka si natyrshëm. Pastaj ja kam kushtuar Shkodrës, sepse Shkodra është ka një italianitet në çdo pore të veten. Ja kam kushtuar të gjitha tyne që un kam ndesh në jetë, të cilët janë o të këtij profili ose janë të kulturë dashës. Në ju besoj e dini edhe vetë, do të thonë në momentin që ti ndesh një njerëz i cili në mënyrë ndoshta të panëgjeshme bëhet si fari luminus dhe ti e kupton që ndoshta edhe krejt shpejt që ajo është shenja që të jepet dhe që ti duhet ta shfrytëzosh për të mirë. Dhe në fund fare, natyrisht, dhe atyre që më kanë rrethuar në aspektin e punës përditshme dhe miqve të mi. Edhe partnerit tim, gjithçka që ka ndodhur, ka falënderuar ndaj të gjithëve, shikoj që kanë qenë prezente në jetë, që nga lindja deri tani. Në një mënyrë mund ta konsideroj veten me fat. Me fat për këtë vlerësim sepse të gjithë bëjnë punën përditshme në tyre, po kanë nderin për të patur një medalje. E thash, megjithatë puna është, sepse patë nuk mund të, si themi, në këtë rast se vlerësohet ajo që është faktike. Nuk është vetëm thjesht një, si themi, një aureol që ti mund t'ja mbështjellësh vetes, apo që ti mendon se mund të kesh. Janë filtra shumë të holl, vjet emri një presidenti të njëjtë prej shteteve më të mëdha, e të fuqishme, veçanërisht në fushën e kulturës, do të thënë. Ato janë fari luminos. Vazhdojnë tjenë. Edhe një pyetje këshu, pak shqiptarë që do më thënë, këto medalje përveç vlerës honorifike kanë, shoqërohen me benefitet të tjera? Jo, nuk shoqërohen. Nuk shoqërohen. E vetëmi, jo, nuk ka. Ja, po pyetë edhe publiku më qartësua, po qatë duhet. Se po i shqivja gjithë gozi. Edhe mund të kishin këtë pyetje edhe drejtë. Në fakt nuk je parës, po drejtove me ti. Më pytën një dy vetë, dy gjëset, e treta. E treta. I erë treta. E treta e vërteta, e ta për si arimi njërë e mirë. E njërë e mirë, po. E vetë i benefiti, për posë knajsiz, satisfakcionit e tjetje, benefiti vetëm është që, shkruat edhe këtu, që unë kam të drejtën të dy këto spilat, që bën enkas, për gratë janë ndryshe, për burat janë ndryshe, për titullin kavalier. Këto mund të vihen në gjithë rast, dhe si themi është një kartë vizit goxha e fuqishme, kjo është. Po më thoshe një miku im italian, tha, herën tjetër të shkojmë bashkë, tha, në Itali, tha, dhe ti do t'i kesh këtu. Si çështja e gradave. Si çështja e gradave, një farë mënyre. Kështu që ai do të përfiton, të do që ti ishte në krateje. Se unë në atë moment nuk e kisha mendjen dhe nuk e kisha lexuar deri në fund. Mbas i mbaroi ambasadori fjalën, më dorëzoi kjo kartë si në formë pergamene, sepse ishte e mbështjellë, dhe unë vetëm i thash, t'ja shoj çik firmën presidentit, se nuk është se më takon çdo ditë që ta shoh firmën e tij. Dhe pastaj më vonë, domethënë, ai po fliste ky miku im që tha, e po herë tjetër tha në Itali do të kesh të vendosur këtu, tha. Duhet të shkojmë bashkë, që të hapen dyrën. Dhe ku qëndron e varur tani më kjo kornizë? Akoma nuk e kam në shtëpinë time, por akoma nuk e kam vendos. Ku mund të jenë të vendet? Un kam një diçka që do të thënë mund të them që nuk kam më vend. E mbushur me piktura apo me medalje të gjitha? Me piktura, jo. Në qoftë se flasim për t'i vendosur në dhomën e punës, aty po mund të ketë vend. Në qoftë se do të flisim për dhomën e ndenjes apo sojournin që thon, aty nuk kam vend. Ose duhet të heq diçka. Gjë që më dhimbset që ti heq. Do ta mendoj. Është për të menduar. Është për të menduar. Natyrisht meriton vend të mirë. Po. Ose mund të heqë një portret timin. Më mirë. Dhe ke fundit më mirë kjo, se sa portretin. Më mirë shikosh të se sa portretin. Se sa portretin. Dhe të kujtohem që jam ndëruar vërtet shumë. Dhe e përsis, fjala mirë njohje për mua është ajo që... Ma dje, mund të them që e kam shprehur në këtë mënyrë dhe e kam mbyll dhe fjalë në natë që... Uroj që tjetoj në atë dignitet me cilin më kanë më veshur nga momenti që e mora. Sepse... E përsis nuk është ngjarje që ndodh çdo ditë. Dhe vërtet është nder, është mirënjohje, është kënaqësi e madhe. Megjithashtu edhe stimul. Sepse ti nuk ndalesh. Do të thënë tani do kërkosh edhe më shumë. Madje të duket si detyrim. Dhe tashmë jo thjesht ndaj vetes, por ndaj tjerëve. Fakti që të tjerë të kanë besuar, unë me këtë jam. Fakti që dhe në këtë të tjerë unë nënkuptoj
këdo që ka pasur të bëj me mua në fushën profesionale. Po. Fjala e cilit ashtu kështu ka shërbyer si një tull njëra mbi tjetrën për të shkuar emri deri si nominim. Natyrisht. Unë falenderoj për shembull shtëpit botues me të cilat kam bashkëpunuar. Veçanërisht njërin prej tyre që nuk po përmend të themi vetëm një emër, por fakti që ato të japin një autor që është më aq emër. Të japin romane apo libra, vepra të cilat kanë peshën specifike, jo vetëm të momentit, por një peshë e cila shkon në mënyrë, si themi, transversale në kohë. Në këtë rast, nderi është imi, dhe jo unë i bëjnë nderë autorit, autorin bëjnë nderë mu. Dhe në këtë rast, përsëri të kujtohet që kjo është përsëri një rrethana shumë e mirë. Dhe a ka një libër të cilin ju e keni tani më në dorë për përkthim? Po, më takoj edhe një emision tjetër që i thash, por do të thënë kam përkthyer dy gjatë këtij viti, në të cilët njëri është Umberto Ecos dhe bëhet fjalë për titulli është Superuomo di massa, do të thënë mbi njeriu i masës dhe bëhet ka të bëjë me shpjegimin e personazhit të letërsisë popullore, që merret në analizë nga Eco, për ta sjell letërsin e ashtu quajtur popullore, për ta bërë më të qartë. Letërsia popullore do të ishte, domethënë, Spider-Man-i. Ajo që quhet letërsia e lehtë, që ekziston në libra, ekziston apo 007. Agenti. 007, se po, s'ka probleme, kuptoj me italisht, jo, jemi gjithë, po, janë gjithë familjarë. Gabimi ishte imi. Pra, ky njeriu me fuqinë binatyrshme, po themi. Me fuqinë binatyrshme, dhe cilat janë karakteristikat kryesore të një personazhi të tillë. Dhe ai e bën një perkurs, do të thënë një rrugtim për gjatë gjithë kohës në kohra të ndryshme, duke filluar nga fillimi i shekullit i kaluar e dendit të sotme. Pra është studim eseistik. Nësa tjetra vepër është roman i Alberto Moravias përsëri, quhet Agostini dhe është emri i personazhit kryesor, shumë i bukur, shumë interesant. Pastaj Moravia është një nga dashuritë mia, kështu që ajo është si të lexoj veten, domethënë kur përkthej Moravian. Do të dalin besoj shpesh nga janari, besoj. Për vitin e ri, për 2019. Për 2019, o nga janari, nga shkuti, nuk e di tash, por do t'jen. Të falenderoj dhe të uroj gjithë të mirat. Ishim me Diana Kastratin, përkthyesën nga Italia, njëkohësisht dhe pedagoge sheve departamentit të gjuhës italiane në Universitetin e Tiranës. Ju falenderoj juve për mëmendjen dhe takimin e dini festën e keni tani më në orën 5. Mirupafshim. Thank you.